Parashikimi i motit për ditën e nesërme, çfarë pritet të ndodh me temperaturat? A do të ketë rreshje shiu? Në vendin ton, moti do të jetë me vranësira pasuar nga rreshje lokale. Era do të fryjë me drejtim jugperëndim me shpejtësi nga 7 në 15 metër në sekondë në Bregdet. Valzimi do të jetë i forcës 3-4 me lartësi vale nga 0.5 në 1.5 metër në det të hapur. Temperaturat minimale dhe maksimale në zonat malore 8-19 gradë Celsius, në zonat e ulta 12-25 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 14-24 gradë Celsius.